Në mbyllje të presidencës së radhës së Bashkimit Evropian, ambasadori hungarez në Tiranë ka qenë drejt për drejt për hapat mbrapa që ka bërë Shqipëria për statusin e vendit kandidat. Diplomati Sandor Molnari ka apeluar për inisjen e dialogut politik dhe kryerjen e reformave si e vetmja rrugë për Shqipërinë për të përfituar këtë status. Ai ka pohuar se Hungaria ka qenë e prirur të zgjerojë unionin me vendet të Ballkanit, por sipas tij Shqipëria është mbrapa me plotësimin e kushteve. Hungary is definitely supports the country's final candidate status. Hungaria mbështet Shqipërinë në rrugën e saj për të përfituar statusin e vendit kandidat, duke theksuar se ky duhet të jetë qëllimi i kryesor i Shqipërisë për vitin 2011. Çelësi i suksesit në Shqipëri është përmbushja e 12 rekomandimeve të Brukselit. Të dhëna nëntorin e kaluar, ne ishim të lumtur para zgjedhjeve kur pam se dialogu kishte filluar dhe se funksiononte për plotësimin e këtyre kushteve. Tani, unë vetëm mund t'i bashkohem apelit të Këshillit të Ministrave të Jashtëm të Brukselit për rinisjen e dialogut politik mes qeverisë dhe opozitës, në mënyrë që të arrihet një marrëveshje për sa i përket çështjeve të integrimit. E ardhmja evropiane e vendeve të Ballkanit Perëndimor është e hapur nëse plotësohen të gjitha kushtet. Madje në listën e shteteve që renditi ambasadori hungarez që kanë bërë progres në rrugën drejt BE-s, nuk u citua fare emri i Shqipërisë. Sipas tij, Serbia dhe Malizi kanë punuar shumë në këtë drejtim, e pas tyre vjen Maqedonia, duke lënë kështu Shqipërinë në fund të vendeve të rajonit. Diplomati Molnari këshilloi klasën politike shqiptare që të konsultohet me vende të tjera që e kanë kaluar provimin për këtë status për të mos përsëritur gabimet e tyre.